أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kus majlisi IPS. Kapitul in kitabul adabi wa ghairihi na libri sahih at-targhib wa at-tarhib. Imna kita kapitul ka disa cindra hadithe të cilat flasin për moralin e mirë, sjelljen, normat e duhura, jemi tek tema e dytë nga ky kapitull, at-targhibu fi al-khuluqi al-hasani wa fadluhu wa at-tarhibu min al-khuluqi as-sayyi'i wa dhanbu. Argumentet nxitëse për moralin e mirë dhe nëse atë tregojnë dhe vlerën e moralit të mirë, argumentet të cilat tregojnë për rrezikun dhe dëmin e moralit të keq, nëse ai moral është i refuzuar dhe që njeriu duhet heqë dorë prej tij. Jemi të hadithi 2627. Data e këtij mëzhdisi është 20 Shawwal 1439. Kadër korrik 2018. Hadithi نسم صد مسيمن عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن المسلم المسدد ليدرك درجة الصوام القوام بآيات الله بحسن خلقه وكرم ضريبته. رواه أحمد والطبراني في الكبير، ورواة أحمد ثقات إلا ابن لهيعة. عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه ما ثور لكم نجوى بيغمين عليه الصلاة والسلام دوك الثامة إن المسلم المسدد. المسلم المسدد بس انت عاي مسلماني إدري السديد اشتعيب سيلي يجلون نفيال نفيبرا المسدد. المسدد سبسا سدده الله يعني كمندسور الله عز وجل تيد السديد
edhe i drejtë, apo t'i afrohen të drejtës, të përpiqet për të drejtën, sa ka mundësi. Inë el muslim el musaddad, muslimani i cili është i suksesshëm, i është dhënë sukses, mirësi, e drejtësi, në fjalë dhe në vepra. Siç ka thënë pejgamberi alayhis salatu wasallam, seddidu wa qaribu, seddidu, ja qëllosh, ashtu si që është, dhe nëse një ju nuk ka mundësi, qaribu, afroha pastaj. El muslim el musaddad, është muslimani i cili i është dhënë të mësimë Allah subhanahu wa ta'ala të jetë i drejtë në fjallën në vepra, pra të jetë i mërashëm, të jetë i sjellshëm, të realizoj sjellin e duhur. La yudri ku dërëgjët e sawami, i kawami, i ajat i dahi. Arin të muslimani që është i drejtë në fjallën në vepra, në sjellin pra, ka sjellin të mirë, arin nivelin e agjëruesit dhe ati që falet el qawwam, si li falet gjatë natë, na falet gjatë të përherë, e ka cilësi të tjenë, për të arsui që të qawwam, se është cilësi e ti, kjo kuptohet nga në gjësorë, të rëgjët e sawwam, el qawwam, arin nivelin, pra në mirësi, të ati i cili agjëron shumë, dhe shpesh, el-kawwam, si një falet, falet gjarë, dhe është cilësi e ti që falet në file, qohet falet në mëznatë, bi ajat i la, falet, u të lezuar libën Allah subhanahu wa ta'ala. U gre, në mëznatë, me libën Allah azza wa jalla duke lezuar dhe duke falet në mëznatë. Besimtari i drejtë arrin nivelin e këtij personi që ka këto dy vepra të mira, si cilësi të tjera, me çfarë? Bi husni khuluqihi. Me moralin e tij të mirë arrin këtë nivel. Wa karami daribatihi. Wa karami daribatihi. Daribatihi, pra, ku ka përshem daribatuhu, është sejjetuhu, është pabiatuhu, është natyra e tij. Ashtu Allah subhanahu wa taala ka kriju të njëri në një natyrë të qetë, i qetë, i dashur, durimtar, zemërgjër, sakrifikues, bujar natyrën e tij. Në të cilën Allahu azza wa jalla e ka krijuar atë në të. Me këtë sjellje të mirë, me këtë natyrë të ëmbël, tërheqëse, pranuese, dhe jepër të shemulli, këra më baribet i hi, është, kër e shemë të keqen, kërkon të ambullojat. Kër e shemë të mirë, të gëzohet me të, dhe kërkon të agrejë. Në të keqen e tjetin, dhe të mirë në tjetin. Dhe temi ka shokën e ti, vëllahën e ti, mikun e ti, e shemë të keqen për ti, do në të ambullojat. Mos të duke. Nëse është e mirë, gëzohet me të, dhe lundurohet, të të konë të hapi, të shfaqit të të mirë, që të njihet me të të mirë. Kjo është nga bujaria që Allah subhanahu wa ta'ala i ka dhënë ati njeri u cili ka të morali. Ky njeri me këtë nivel morali, arrin nivelin e agjëruesit dhe ati që falet gjatë në mas në file, kërësisht gjatë natës, arrin nivelin e ti në mirësi, në shpërbime, pra me moralin e ti të mirë. Jemi të tema e vlerës të moralit, argumentet të mësipse, të qohësht natën, të falesh, të shkëpuzësh kënajsin e gjumit, dhe rahatin, qëtësin fizike. Njëri u me moralin e ti ka një rrug shtes ose
nëse nuk e ka shtesë, e ka atë alternativë, ndaj asaj nafile që nuk e bën dot para syve të tjera, për të arritur atë mirësi që ka arritur një tjetër. Me moralin e tij. Sigurisht që ky është argument i cili të nxit të zbukurohesh me këtë moral. Hadithi tjetër në vazhdim, an Abi Umamah radhiyallahu ta'ala anhu qala Abu Umamah radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasul sallallahu alayhi wa sallam ana az-za'im bi baytin fi rabd al-janna liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqan وإن كانت محقا أبو أمامة تقول سبيغامي عليه الصلاة والسلام كثير أنا زعيم ويام غارانتوز غارانتوي غارانتون برا غامي سيغروز غارانتوي جي كيو جيو تطيع كشتو أبو كيو جيو تطيع كشتو أنا زعيم ببيت وغارانتوي سبسل لا ينطفوان الهواء مكتب كابل ذات Ollaj nga Allah subhanahu wa ta'ala In hua illa wahjën juha Por është pabi nga Allah subhanahu wa ta'ala Ana zaimun Bi bejtin Fi rabadil gjennet Garantoj një shtëpi në gjennet Bi bejtin Bejt ku ka përgjën kasër Kështjerë Shtëpi palati i Personit në gjennet Bi bejtin Fi rabadil gjennet Rabadil gjennet Në provincë Në Rabat është ajo që ka vjen në anët e qytetit, provincët e qytetit. Fi atrafiha, haulaha, hauma haule në medinëti, wa ma fi atrafiha. Kjo është Rabat u gjennet. Unë garantoj një shtëpi, fi Rabat i gjennet, në skaj e pra e gjennetit, limen të o kel mirare, për shdo kandicili lëngë, debati, elmira, elgjidan, len debati, o inkjane në muhtiqan. Dhe nëse ka të drejtë, që kalon që ishte në debat, elen. Edhe nëse ka të drejtë, tërhiqet, se nuk kërkon të lartësoj dhe të edhe në ti. Tërhiqet, o inkjane në muhtiqan. Bërë sabër, e kontrolon nefsin e ti, tërhiqet, për një të mirë, më të madhe, morale, shëqërore, fetale, edukon nefsin e ti, dhe rëgohet nga shëri i gjitarit i debatër. Po i nkjerë në muhitëka, edhe nëse ka të drejtë, se kejtë i nkjerë në vajra muhitëkin, atë e si është qështë ati që i bërë në gjitarë, këtë mos pas të drejtë, Kur është i nxitur ai i cili ka të drejtë ta lejë gjitarin. Jo më ai i cili nuk ka të drejtë. Wa bi baytin fi wasat al-janna liman taraka al-kadhiba wa in kana masihan. Dhe garantues për një shtëpi në mesin e xhennetit. Në skaj, në anën e saj, në mesin e xhennetit. Për çdo kënd që lenë gënjeshtrat dhe sikur me shaka po inkana masiha el mu'minu la e kidin besimtari nuk dhe besimtari nuk dhe el mu'minu la e kidin ulo masiha po inkana masiha dhe nësë është me shaka nuk dhe dhe nësë është me shaka dhe dhe jam e a rejë sëra po se rafët unë garantoj një shtëpi në mes në gjennetit për qdo kënd limen limen i kulli ahad për qdo kënd i cili cilësot me këtë vepër limen të oke në këdhibe o i kërë masiha për qdo kënd i cili lënë për njështër dhe nësa është për shakaf se ka njështë nësë shakaf për qdo për lajë gjithë nuk lejohet shakaja me haram nuk lejohet shakaja me haram
وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. تقالون يشبي في أعلى الجنة نتسين من بعض الجنة دي برادة إنسيني في أعلى الجنة من نتسين الجنة لمن حسن خلقه برادة إنسيني إكا رجلور برميسور مرادة دي أينسي إكا the permissor morality the katagumur sish Allah subhanahu wa ta'ala nagam sumur hadith in adras utara Abu Dawudi wa lafbu lahu wa gumazu wa tirmidhi wa qala al hadith wa hadithun hasan karatik hadithi gyanan jawara bwada si jawara si padiyat وعن جابر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحسنكم أخلاقا رواه الترمذي وقال حديث حسن. جابر رضي الله تعالى عنه توصف النبي عليه الصلاة والسلام كثر إن من أحبكم إلي Gamata dashui, Prius, Tekun, the Gamata Afarmi, Prius, Tekun, the Majlis, Yomel Kiyama, the Gidene Gamene, Yanata, Chekan, Morali, Mutuni. Sigurisha, as Hadith, Chitragon, there, Sutamale, or Morali. Shway dashui, the Pilomiani Sala. لما أعرف الرسول عليه الصلاة والسلام بمجلس يوم القيامة عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما قال سيكون نجوم بين عليه الصلاة والسلام تقول ألا أخبركم بأحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أدوني توترغوين ستسيلي أشمي داخري بريوش تكون تمي آفردي نمجلس بريوش تكون يوم القيامة ديدن كامل بيدي بيامي عليه الصلاة والسلام فأعادها مرتين أو ثلاثة لا يبرسريتي بيدي دو وستريها قال نعم يا رسول الله ثم بويد رسول الله قال أحسنكم خلقا أشتئج أشمرالي مدمير بريوس رواه أحمد وابن حبان في صحيحه هذا صدق الإمام أحمد ذا ابن حبان لصحيح الذي حديث يدر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو هريرة رضي الله تعالى عنه توصى الرسول عليه الصلاة والسلام قال ألا أخبركم بخياركم أدوني تدرقوي برمت الزيادوري بريوش ألا أخبركم بخياركم خياركم يعني أنت الزيادوري بريوش قالوا بلا يا رسول الله سيقريش لك المرة الله دوام نادرقوش سيدت يعني برمت الزيادوري بريوش قال أقوالكم أعمارا وأحسنكم أخلاقا يعني هذا شيء كان يد المتجار لكان مرالي مدمير قال عمره وحسن عمله يد جاء هنا مين مش نسي ما الله سبحانه وتعالى سأتمريه ما يد الذي تجاء طول الحياة أشتغل ظرف مش مندسية يريد يبقى الله عز وجل ليكسب جد في دور العمل الصالح سيكون النبي يريد طال عمره وحسن عمله سيكون سكسس لا
أكبر إن طال عمره وساء عمله بس يدا تيجي تجا الدنيا تيجي تكينش سيبريش كمريض ولا تكوا تجا يدا لكشيا سجى مونتاش هذا وين هذا بروحه تاني يزيد مصير يدا ما تجا دمرالي ما تبنيه شو كلام بيجامي عليه الصلاة والسلام حديث نقرأه من الإمام بزاري ابن حبان بصحيح ونتيجة وعن أسامة بن شريك رضي الله تعالى عنه قال كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم أسامة بن شريك رضي الله تعالى عنه قال وجندرونيت النبي عليه الصلاة والسلام كأنما على رؤوسنا الطير إيش من مجلس النبي عليه الصلاة والسلام كأنما على رؤوسنا الطير سيكون بيكوكا بطونا جندرونتا مدنيزور كأنما على رؤوسنا الطير لفيزن سكينة كتسي تام دبلور رسبت بر من جيسنا بيغمي عليه الصلاة والسلام دبراتور شكاكوها دانين تجدو تيت نمجديسة الدياس ندوتسيلا سيطور جالد بيغمي عليه الصلاة والسلام كان يلي أمسين برجندوها يتربع ويجلس وينتبه قولا دلتوم الدين شتصوار دي جون غمالية مبلاد في تشير نباء ومشكورة صعب بيك ندي سجيلة جرى تتيا باس أوسى مبار أوسى يكون مبار أوسى يلان مباس نوكي بردي سجيل من مجلس سغجت من دوش ويتفرر ده شليروه يدري برمسين dhe nga gjërat që ndihmojnë njeriu për ta është përgatitet për mëshirën e dijes. Me pasërti, me siwak, me dua, nga momenti që del nga shtëpia, gjatë rrugës, momenti që hyn xhami, me istighfar, sepse jesh në ulësën, lanë nesën e ti, nga أدراك الذنوب والمعاصي نا الجولي نا أكيجا مكاتبة الجناتبة أسرار نريد بسرور فيزيكيش لشبيرتريش أشت متنبي مش مهي برجن روار سايد سين نوكش إتير كتو جنرون صحابة بيومين عليه الصلاة والسلام نمجلسنا رسول عليه الصلاة والسلام كأنما على رؤوسنا الطيب Një nëse që dronë në bi kokën e një njëri u gëzot dhe nuk do në që ti i bina, se nuk mos të vizi se të dronë. Ashtu që dronë në sahabën e pejgamberit alejhi salatu vesselam, duke respektuar pejgamberin alejhi salatu vesselam, duke respektuar mëshirën e tij, duke respektuar mëshirën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Ma e tekellemu minna mutekellimun, asnjëri prej nesh nuk ishte. Vëtëm të gjonë. Ose ku kishin të një pyti. Se ishte me shlisi pe jomena me jesuratu sëra. Idhë gjahë dhërë nasu, i edhe në sëngërës. Sa që sahabët, të regoni se ku përqenda tyre, kur vinte në njëri nga bedevijunët, se ndrysht ishte natyre tyre dhe pysnin dhe të gjonin ndo një përgjigje dhe kështu përfitonin nga pyti dhe tyre. إذ جاءه أناس قل إيه ردس نيرس فقال ذيك من أحب عباد الله إلى الله سيدت يا نيرس من تدعف تا الله تا الله قال أحسنهم خلقا إذا بنبي عليه الصلاة والسلام أتاك كان مرال مهتمين لأنه شو نيرس përdojnë shprejnë, feja është moral. Sigurisht që moral është feja. Feja është moral nëse tuhet në
jesën në kuptimin që për rëndësi që ka morali, sigurisht që po. Nëse duhet të pjesë që feja është moral, pra feja është vetëm moral, sigurisht që është gabim. Ku është pjesa e besimit, ku është pjesa e tauhidit, ku janë veprat e adhurimit, shtyllat e besimit, kushtet e imanit. Sigurisht që këto janë dispozita që shikuesi, luftuesi me të drejtë, e kupton që këto janë pjesë e pashkëpuçme e moralit. Në këtë kuptim, po, çdo pjesë e vesë ka kuptimin e moralit. Po njerëzit e përdorin që robi mirë, burri mirë, çuni mirë, si një zëri gojë, sa, po nuk falë, nuk agjëron, nuk është besimtar, nuk njëhet në rrugën e besimit. Ai nuk ketë cilësi të mira, po nëse nuk ka bazë, pra nuk realizon obligime, ajnije, obligative, ndaj çdo individi, sa do me moral të mirë të drejtë, atëherë ai njeri nuk ka hyrë në rrugën e besimit. عن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنهما قال جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنهما قال كنت في مجلس فيه النبي صلى الله عليه وسلم وسمرة وأبو أمامة إيش من مجلس جابر رضي الله تعالى عنه هذا المجلس يشتهر ربايتي إذا أبو أمامة فقال لثقي النبي عليه الصلاه والسلام ان الفحش والتفحش ليس من الاسلام في شيء الفحش قد فولوريت بانالتي اذا تبور بانال فور بانال تفلاسش ابو تكوش بانالتات فيال مدبرا ليس من الاسلام في شيء وكان الاسلام وان احسنكم اسح وان احسن الناس اسلاما Ahsen mund kulluqa. Dhe njerëzit me islam më të mirë, janë ata që janë me moralin më të mirë. Transmeton Imam Ahmedi, në Tabarani, senedi i Imam Ahmedi është i mirë, transmeton se të dhja të besoqë. Abdullah ibn Amr ibn As radiallahu ta'ala anhuma thotë se Muadh ibn Jabal radiallahu ta'ala أراد السفر دون تلطان معاذ بن جبل فقال يا نبي الله أوصني فأوين رب الله ما برسيت ما كشوا ما طوال دوني برسي قال أعبد الله لا تشرك به شيئا أدعو الله موس إبي شوقاتي أسجد قال يا نبي الله سيدني فأوين رب الله ما شتو Shto të porësi, kala idha asëte, fa ahsin. Jo shumë nëndësisht, idha asëte, fa ahsin. Kër bësh keqë, po një të një. Se s'ka njëri që s'bën keqë. Nani në di ma sa aqat, po men në hëllë rësna faqat. Kush nuk ka të buar? Edhe kush është aji që ka vetëm të mirë? Subhanallahi, dhul gjelani i wal kemali, vetëm Allah në së o gjelë. Kështë. Pa të merë, ose duhe si i qdo mjësi, i cilësime më të larta dhe më të bukë. Nëse njëri u është përbimtarë. Dhe duhe të ketë metodologi në jetën e ti, që kur të gaboj, të bëj pasaj të mje, që të fshinë. Wa idha esekte, të ahsinë. Bënë të keqë, të bëj të mje. Inë në hasenati, Ludhjim dhe se një arë të mirat të i fshim të qia. Kale e në bëjë Allah e zidni. Tha ojë dhe nukër Allah më shto. Më shto mua në porosi. Kale, kale së të qim. Të rito. U e ljahësën khullub u ka. Dhe të kesh moralin të në të mirë. Të së bëjë ma vëjë për hibani. Në sahihën e ti, dhe hakimi, në cimi ka thënë, se senedit i hadithit është sahihë.
Nasada Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu thotë se më ka thonë mua pejgamberi alayhi salatu wassalam, ittaqillaha haythuma kunta. Ki e frikë Allahun kudo që t'jesh. Njeriu kur është në vendin e tij e ka pranë turpin dhe sendra, opinioni, dhe ndalon ndonjëherë nga një vepër që ndoshta besimi i tij nuk është në atë nivel që ta diktojë atë, por mos ta bërë atë veprim, por ndërhyn ndjenja e turpit dhe sendrës dhe ndalohet. E pejgamberi alayhi salatu wassalam për porositë e Budhedrit, ittaqillaha haythu ma kunt. Ki e frikë Allahut kudo që ti jesh. Njeriu kur largohet nga njerëzit që i njeh dhe e njohin, është një vend i huaj, aty lypset që ti jetë më i vëmendshëm. Në shkaqet që e çon atë në sprov, apo në rrugët që e çon atë në mëkat, këtë frikë Allahut asë vetë kudo që ti jesh. Ittaqillaha haythu ma kunt. Kudo që ti jesh. Wa atbi'i sayyi'ata pasoj të keqen al-hasanata. Me të mirë, pasoj të keqen me të mirë. Temhuha al-shinara. Wa khaliq an-nasa bi khuluqin hasan. Yasiru an-nasi me moral të mirë. Hadithin e transmeton Imam Tirmidhiu dhe ka thënë se hadithi është hasanun sahih. E tu e më këtë vërgjizit, së më alë dhe më, e hëmë të më shëllë në dhe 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 dhe